Mirë, po kjo nuk është e tëra, apo jo, Jonida? Pikërisht. Pikërisht. Sepse në obor, ju pret, fituesi edicionit të parë të Big Brother VIP Kosova, Stresi! Stresi me një paraqitje speciale sonte. Do t'jetë aty për t'ju argëtuar, por ka edhe diçka për të thënë. Diçka? Stresi ju pret jashtë, vazhdoni, vazhdoni. Hajde. Ka derë të duar, ka derë. Kur vim na, bëhet nomi, qa u bo, qa u bo. Osa bukur po rrin me të Darioni. Hajde, Liliana, këndoj e pak. Kur vim na, bëhet nomi, qa u bo, qa u bo. Osa bukur po rrin me të Darioni. Stresi. Stresi, apo na dëgjon? Po, po dëgjoj ti. A të ka marrë malli për këtë shtëpi? Se keni ide sa më ka marrë malli. E don, unë kom e parfumu të jetë dosh me hongër. Nein. Okej, din. Po, Stresi. Apo Nina? Po, po, po dëgjojmë. Duhet t'ja them publikut Kosovës edhe këtu. Unë kam humbur një njeri shumë dashur të familjes time para disa ditësh. Edhe jam këtu për respekt dhe mirënjohës ndaj publikut kosovar që më kanë votu edhe që jam fitues, edhe jam sot e ekspert për ju. E përshëndet stafin e gjithë klan Kosova, Big Brother VIP Kosova, jam mirënjohës për çka kam kalu këtu. Edhe ja ku jam sot e pavarësisht çka ka ndodhë, a jemi gati me festua jo. Stresi, para se të fillosh. Prejme edhe ne ngushlime të nga studio, pas dritë shpirtiti. Edhe në ndetë ka me qenë që shtëmë. Okej, unë ju falenderoj shumë, jam këtu për ju sonte, a jemi gati të festojmë ajo? Gati! Hajde, Flor. Hejo, Ajman! Hejo, Ajman!